Jemi rikthyer, ja ku jemi rikthyer. Do ikim të rikthehemi, po e njëjta energji vazhdon sa ato njerëz. Keni qenë gjithkohë oso bora dy deshër, më në fund kam fatin të jemi dy gafore. Jemi 2-2 tani. Po. Dhe Yzgjen Dauti është nga ato gafore që vjen në studio thotë që keni një energji këtu juve shumë të lezetshme, shumë të mirë, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se gjej. Po si je? Po shumë mirë, se ti, me energjin tuaj, po, gjithmonë. E rëmbeve energjin tonë të paktën, ta përsovëm. E për ti, tha direkt, tani jam pjesë e vibe-it, jam njëshë me ju. E, pra. Po, falemderit shumë që erdhe, sepse ti je edhe i angazhuar, del edhe në televizion, edhe tek ne ke qenë për ogur të mbarsh ditën e parë, puntatën e parë që kemi nisë, tek ne nuk kanë ndodhur shumë ndryshime. Ti ke qenë vërtet ogur i mbarë për ne. Shumë faleminderit. Po, se këte nga anët tona keni pasur ca. Keni përjetuar, jo, për pjeta të pjeta, keni pasur pafund. Keni përjetuar ca. Unë prapi pari kam qenë dhe do mbetesh. Por, shiko, ka të bëjt qa për cia lungë. Ti ke qenë si kënga i Mato Lales, prit e për cia. Unë të kjus jesh lash atë barsin edhe pasaj në dhe ogurin. Ka shumë dhe ju dha shqetsin. Kurse te ka i mudi im ditor që si jam dryshe, nëse jam dryshe, aty ku punoj për dit, aty kam dryshime. Por ti i përbalon, si një gafurin që jeti i përbalon, të gjitha këto dispata. Për shtatësh. Edhe nuk më pëlqen monotonia, se hënën e kam binjak. Mos e thuj më, mos pëlqen monotonia, se më pritë ndryshime rezik të ti. Nuk e kam, jo, jo, për ju, jo. Jo, bësha ka, jo tek ne, asigurisht. Kombinojnë shumë në karrierë. Vërtet? Po. E, shkotë si jemi kemi ndërtuar bashkë. Unë në punë kam pasur shenja që përshtatem në anë miqësore, në anë të tjera, kurse tek puna ndoshta jo dashë, po dashi dhe gafora janë shumë stabil me njëri tjetrin dhe besoj ju kombinojnë më së miri. A, sigurisht. A, i sa keni ndruar shenja dhe njëri tjetrin? Po, bravo. Kemi marë. Për shumbull, kësë thot jam dashë, po duke shpak si gafore, si e pak i ëmbël, je pak sweet. Duket pak e ashpër, është gafore ndërkohë, duket si dash. Kemi marrë, kemi ndruar të pak të nënë. Dhe unë duket tipike dash e ashpër shumë gjerësh. Jo, e ke dhe anën e mirë. E kam dhe anën e mirë. Po, të një të ndalim një në panë. E nisë pak në horoskop, por ne duam që të zbulojmë më shumë për ty. Kush është Yzgjeni, pasioni jotë për astrologjinë, kur ka nisur e gjitha? Yzgjeni, në fakt, është vetëm 24 vjeqë. Po, dhe astrolog, nërë më të njërit në Shqipëri. Deri diku, besoj. Po, më plok dojtë. Ose pak më viral, më që qarkullon, ndërkoj që kam qënë dhe më i prekshëm, sepse kam pasur... Fakti që të bënë veçan të shetë që je djalë, pra, se nuk para shihet. Po, ose kam dalë 21 vjeqë, do me thëmë, duke dhënë, është mirë pritur mirë, se ndodhë që gjykosh, pra gjykosh. Mendoj që ka koma nga ato që thënë kërë bë këj kalamoni. Jo më kota për mënda moshën, sepse ke njësër 21 vjetë, që 24, ke bërgo gja progres, isha e sigur që i ke këto para gjykime nga pas. Po, ndërkoj që ta din ata që unë e kam studiu që 16-17 astrologjin, do thënë që... Tani duhet ta din ata, pikërisht, është momenti për ta të reguar. Si nisi e gjitha, se 16-17... Jo gjitha dëleshen të mund me ndonin që të shikojnë të një nga astrologia. Po, ka diska për shumë që mua më ka shqetsuar në televizionet, gjithmonë, fakti që janë ftuar vetëm për horoskopin, sepse askush nuk e di që unë fillimisht e kam nisur dhe gjithë gjimnazi im ka qenë me libra. Dhe nuk ka qenë me libra astrologie, po ka qenë me libra psikologie, filozofie, kam qenë shumë i futur në botën spirituale, por edhe në fusha që janë pak më shkencore, si që është psikologia. Pse i orientuar, pse kjo orientim në atë lloj moshe? Tani unë bëra këtë tatuazhin, para prakisht, duke parë që... E tregojmë pak të kamera? E këtejnë ti, pa. Sa vitë që ke bërë atë ty? 16, i vogër. Shenja e gafores, po. Po nuk e dija që po manifestoja të ardhme në time. E, pra, pa e ditur, se këto do të pjesja. Pa e ditur, këtë gjë. Oke. Me idejnë që jam gafore, shikoj që jam fan si disa artistve të mdhej që thoja që ka mund përbashkët se e ndje vetën energji me këta dhe ishim po gafore. Kush? Cilët? Po, tani, thëmë drejë, nuk më kujtojnë, kam qënë shumë... Ka shumë influenza e kohë. Kam qënë shumë fans, mu më kujtojt që ishta e kohë e bujës shqiptarve që po bënin, për shumë ldaloja shumë Britsjapët, dhurata dorën që ishte Britsjap, era i strefi ishte gafore, dhe ishte viti ku nxorja të bombonin, dhe mua më ngjiste shumë si artiste.
kishim ledrin nga forre. Do të thënë gjithmonë çka kanë qenë nga forre më jepshin një energji shumë familjare. Interesante. Dhe fillova duke pa shenja, duke pa vetëm vipat. Do të thënë shenja këtyre dhe shifja një person fytyrë thosha ti e de. E thoshte po, dem jam, po ku i gjen ti? Qollojan shenjë direkt. Qollojan shenjë. Kjo po po të qenë pas aty. Kjo ishte si farm dhuntie që po zgjohej, po njerëzit fillonin ma nxisnin që ua po më folit çik se mua m'pëlqen kur ti. Po po nga karakteristikat i dallojë nga çfarë dallojë? Edhe nga karakteristikat, por edhe nga mënyra se si performonin. Për shembull, po të shohësh një dem e ke gjithmonë me tipare katrore, Adele për shembull. Ose nuk e di, do të thënë ka shumë dema që i kanë tipare, kanë shumë nofull këtu, kanë shumë jaw line. Po, kanë atë çështjen e peshës që bëjnë ndryshime drastike, ose ke dema shumë të dobët, ose i ke mbi peshë. Një shembull, do të thënë. Gaforet gjithmonë kanë këtë ëmbëlsinë, kanë fytyrën si gjysmë hënë. Ne po ta shohësh profil, jemi si gjysmë hënë, ne kemi pak mjekrën përpara. Po. Me si kanë pritur të ma thonë këtë. Po, po, ne që jemi dash. Ju që jeni dash, ja, do komplimenta këtë. Që vjen, keni një formë vëje. Këto. Ju vjen pak e mbyllur të këtë mjekrën. E kemi të pa bërë, akoma. Po, po, pra, është vë naturale. është vë naturale, po. Dhe kanë specifike, se ajo vëja të regon dhe atë natyrën skeptike të dashit, tregon që dashi është karakter. Ndonjëherë hunda vjen dhe pak si e vënë përpara që të tregoj atë forcinë që të bie në shpatë, kupton? Që jemi në hatës në dhe. Shumë gjëra të tiparet, unë t'i daloj për shumë dhe thamë, është kjo shenja për kjo shenja. Ua, se interesante, shumë interesante kjo. Pra, nuk është vetëm parashikim baziki fati. Po, pra, pra ndaj ne të ftuam sot që të zbulojmë më shumë rreth teje, pra, sepse njerëzit e kanë këtë interes, po kush është ky djalë tani, se vërtet thot shenjat horoskopit, parashikimin, gjen veten tek ato që thot, po kush është dhe si ka nisur e gjitha dhe gjithë rrugtimin në një farë mënyrë. Sepse është ajo Romina, skeptik të shumë njerëz që është një djalë i ri, ky djalë i ri, ky djalë i ri, por fakti që ky djalë i ri ka disa vite që ka nisë të gjën dhe prirjen që ka ose intuitën që ka për të zbuluar këto gjëra që thot pastaj. Ndërkohë ti vet ju zgjen besojën në horoskop para se ti futesh? Jo, nuk besoj fare. Fare nuk besoj. Nuk e lexoje ndonjëherë? Ma lexonte mami kot çif gaforia. Na le rahati, thosha, me gjithë këto. Pas të e ledzoj pak më gjatë gaforën atyre ndjeshme, emocionale, mbajnë i natë, mbajnë mëri, i marrin gjërat shumë personale. Nema? Ty e gjeta vete, nuk. Në të në isha një gaforë që e pranoja anën time emocionale. Tregon të që vdesin për artin, për këto, jo aktor, jo muzikant, jo këshu. Edhe thash, okej, bëhet. Po nuk ma merte menja kur që do isha një person që do jepja horoskop dhe astrologi. Kur ishte shkëndia e parë që ti the, tash më jam për këtë punë. Unë kam qenë një person deri diku i mbajtur larg nga tjerët. Do me thënë, kisha një natyrë timen që mund të dhe të shihi si e çuditshme ose bullizuese. Jo bullizuese, i bullizuar një farë forme. Më kuptat? Pse? Se gjithmonë isha pro të veçantës, nuk isha kur pro të turmës. Dhe kam qenë aq vetëm 15 vjeç, sa që vetëm gjë që mund të bëja ishte t'ikem bibliotekë. Dhe rria nga 2 orë për me zjedhë një liber. Do ti mund fund të raftit, po ishte i hedhur këshu si për tokë, jo ta ma mirë nditur. Unë gjeta atë liber më të bukur që unë sot e kësaj dite, të ma sjellësh prap të e ledzoj, ma di duhet ta blej se nuk e kam. Ja mora nga biblioteka, pasi më tha jo, duhet dalësh jashtë se ke 2 orë këtu. Qa libri ishte? Ishte libri Shpirti, i Brian Weiss. Është libri që të gjithë ata që janë sot medium, apo shumë të zhvilluar, e ka nisur me atë çuditërisht. Dhe unë rastësisht, do me thënë rrugtimi im... Ka shenë si një sinjal, e shumë si një sinjal? Ishte sinjal, ishte meant to be, ishte... Ta mam shenja ku unë duhet nisja të zimin tim shpirtëror. Po, dhe nisi, vërtet. Dhe nisi. Aty kuptova misionin jetësor, kuptova shpirtin, kuptova pse vim në këtë jetë dhe pse ne lajmë disa karma që mendojmë se nuk i kemi bërë, po në të vërtet ne kemi bërë. Edhe të mira dhe të këshijat që na vinë janë pjesë e rrugtimit tonë. Si ishte e momenti kur ti i the familjarëve të tu, mami tënë, që unë e kam këtë gjithë dhe të ta vazhdojnë, do shta skeptikë, si e bëra të bisedën e parë? Nuk pa ta nevoj t'ja thoja, se unë që kur kam lexuar librin Shpirti, e kam kalu direkt mamit, se mami im është shumë e zhvilluar nga ana intuitive dhe tematikat të tila. E sigur që do të kupton dhe pra? Më ka kuptu vetë edhe mund tjetë diçka mbase dhe e trashguar.
por që kështu ka ecë. Kështu ka ecë gradualisht, do me thënë. Gjithë gjëja, deri sa e ditë bukur, unë mora një ftesë në televizion. Po, po, i fillimisht hape Instagramin. Apo jo, hape Instagramin, fillove të postoje. Instagrami është shumë interesant. E pra, që duhet të ndalen, se e ke pas pak problem, e ke menduar gjatë, duhet futem si astrolog, do më gjykojnë, do më thonë. Ja, do të themu në shumë interesante, po një glën nga kjo kafe se më pëlqeu shumë. Ka prej do në tonë, shumë e mirë. Kush vjen? Vdes për kafe. Me një shok timin, do të përshëndes Landin. Shkojmë prapë në bibliotekë, se u zhvillua jo kultura bibliotekës, se i thash dhe klasës, edhe filluam. Edhe gjetëm një libër astrologjie shqip. Po ishte i libër shkencor aty që për ne që nuk dinim arabisht, do me thënë. Thash, unë do hapim i faqe, edhe qa do nëzjerim këtu, do i hedhim ke faqe. E këtë për qef. Hap faqe nun, ju atë librin që se ledzova e se hapa dhe më ka ngell pengë. Po, kam fillu vetëm postime si mendoj unë shenjat. Pra, është komplet përfiturimi im. Të gjitha shkrimet e mija janë të gjitha nga unë. Kam dhe shpreje, kam dhe shumë gjëra. Pra, ti e hape me qëllim tjetër Instagram? Hape me qëllim tjetër dhe përfundoj me qëllim tjetër dhe mori shumë audiencë që në fillim. Dhe me i lumë tërë që përfundoj këshu. Shumë me i lumë. Edhe ka pas një emër këshu horoskopi sot, pas e u bë horoskopi spiritual, bërë një buj shumë të madhe në pandemi, se filluan gjithë. Ua, po njështë dhe tishtë të fiksuar në pandemi për të ledzuar. Po, pse u fiksuan? Po, se prisnin dhe një sinjal. Unë kam shpikur një ide, dizajni, ku po të vjen si njoftim në mesaj, një shpreje për shenjën tënde, dhe ajo u bëm më virale e asaj kohë. Dhe të gjithë faqet e tjera, dhe pse imituan si gjë dhe morën kredite pa tjetër, unë i pëlqej shumë dhe faqet e tjera, ma djenera kam kënaqësi të ndjek vetë. Aty, do me thënë, u bë buja madhe dhe thash, ndoshta duhet nxjerr identitetin, se do thuash ti, sepse të gjithë mi qonin mua këto postime me idenë që unë marrë vesh nga horoskopi, pa askush nuk e dinte që e kam unë. Pra asë shërja ime ngusht nuk e dinte. Pra mendonin që kishtë ndo një vajzë? Një vajzë, apo ndo një person shumë i rritur, ku i gjenë ti këto shpreje. Po tani, momenti i parë që e nxore identitetin tënë. Impakti ishte shumë negativ. Do me thënë të gjithë, të reaguan ata anën një suportive. Sepse gjithë puna ime, poston të i gjithë të në story shenjën e vetë, gjashtë i qa bën nga forja, gjashtë i qa bën shigjetari, dhe të gjithë më hoshën, për e panë që isha unë. Pse? Nuk të besonin më, fakti që isha i vogë, që isha tjerë? Jo, më hoqën ata që më njihnin, se të tjerët më mikëpritën, për ata që s'më njihnin, welcome, ti qënë ke gafore, në pëlqen, këtë janë di. Po, i pëlqen edhe ajo që ti publikoje, për ata që më njihnin, nuk e pritin që isha i vogë, edhe e morën për mirë këtë gjënë, kurse ata që më njihnin, po ku di një Unë i du shumë dursin, i du shumë dursakët. Nga kush është gënjeve më shumë që nuk e prisje fare? Njëri, shokë, kesh, komshi? Unë jam tip protagonist, pra unë isho njërzit si fansa. Këto që veproj në këtë form, unë isho si fansa, që të bëhen haters. Nuk isho si njërës për të konsideruar. Haters atë rrisin, gjithësësi. Haters gonna hate. Haters gonna hate. Në të dyja format, sukses të regon, thëm unë, edhe urejtja dhe dashurija. Por ti vazhdove, nuk... Po, po, vazhdova dhe unë e bëj më kesh akoma, kur ti të regon negativitet. Që bërët një kesh akoma? Ku patet të pastaj shpërtimin? Më kesh akoma ishte fakti që unë promovova imajin tim më tepër dhe vura emrin e personalizuar. Okej. Gjë që blokoj audiencën, sepse horoskopi spiritual është shumë letësisht i gjetëshëm. Se të kërkonin me ato emër. Astroman Genis më gjenë sot e kësaj dite. Dhe mua, unë kam pas diku ke 25.000, tani jam 25.000 Instagram. Pse? Sepse unë kam investu të ke imajji im. Njërzit janë të interesuar për horoskopin. Unë investova të ke imajji dhe imajji më solin televizion. Po, po. Bërë këtë riskën pra e mora përsi. Kjo ishte një risk që unë mora përsi për pa e ditur që do vinë të televizioni. Sepse pa tjetër që mund bëhesh komercial, mund bëja gjëra shumë virale që njërzit të pëlqejnë, po fund ditës unë jam shumë serios si person. Është ajo që bëja aty është një tjetër anë e imja. Unë jam person që më pëlqen juridiku, kam studiu juridikun.
pëlqen psikologjia, unë bëj konsulta, kam klient, do të thonë bëj tjetër jetë nga ajo që duket në horoskop. Pra nuk është se thjesht parun këtë horoskopin edhe vazhdon pas. O lumsi ky. Do të bëj prapë horoskopin. Jam shumë bikroz në vetvete. Jam dhe kronike zezë. E pa Okej. Do të vini rreth vishën vetëm me zeza, se tërheq. Po, shkon, shkon. Po ndërkohë pjesa juridikut që ti thua, se kjo gjë më bëri edhe shumë kurioz tani që e the. Ke studiuar juridikun, ka qenë edhe kjo një prirje jote? Apo thjesht një zgjedhje për të pasur një diplomë më ndryshe? Unë e nisa me pasigurinë më të madhe juridikun, përshëndes kushërirën tim e gosën e gjajit tim, që ma kanë nxitur shumë, Jona. Ajo ma nxiti sepse e ka bërë ajo, do me thënë dhe tha ti bëm për këtë. Po unë thash, jo, shumë e vështirë. Do ti që kisha logikë të mirën të këto nenet, të këtë interpretimë. Zonë, që kur kam hynë fillim, kam hynë fuqishëm aty se e kemi nisur shkollën me një protest për çështje e mbeturinash që bëhej aty tek universiteti. Dhe pas ke nisur me adrenalin komplet. E nisa me adrenalin, më morën gjithë me sy të mirë, i dha shumë progres, edhe aty shihja që ky superioriteti im për një fushë jepte antipati tek studentët, tek nxënësit. Do të thënë unë gjithmonë kam këtë natyrën që në grupe të mëdha kanë një antipati ndaj meje pa e kuptuar unë. Tani që më njohin se kush jam dhe çfarë bëj, tani më vinë më afrohen vetë, më kupton? Po dikur kam qenë shumë natyrë egocentrike. Asë në punë nuk shija njërin sy, nuk i flisja as kujt, asë në shkollë, po nuk, pas e po të më afroje, do kuptoj që jam personit më i thjesht për të komuniku. Po, fantastike. Dhe ka një gjë tjetër, të është përvetësuar kjo aftësia për të gjetur shenjat, kombinimet, çiftet, ndoshta, apo të thuash që dikush është një dashmë, me kë mund të jetë lidhur një dashmë, dikush është një shi tjetër. A ka mund të shkoj? Unë tani në fakt, çift ideal. Më përpara i gjeja më kollaj, tani ngatrohem. Ngatrohem sepse kam filluar i gjej njerëzve ashendentin apo i shoh pak më thellë se çata janë. Çfarë ashendenti jam unë për shembull? Po nuk e di, unë të fillim thash më duke si peshk. E ke ashendentin peshk? Jo. Ne të dy e kemi një sy ashendent. Ose punëtore, nuk e di, do me thënë. Jo, bora, në basë 3 vjetave ndryshon të ashendent. A, me vërte? Unë atër e zbulova, miron, një ashendent. Një ashendent ka, thjeshtë të ndryshon. A, janë një teori tjetër. Bëhet më shumë ashendent si person. A, marë më shumë nga ashendent. Unë jam shigjetar. E kënë shigjetar? Po. Më shumë e shtruar je si person. Duhet u thoje më shumë. Jo, kështu duke, ndoshtë. Po do njemi pas në bërë. Po, do më pas në një kombinim që ose janë dhe zetë. Dashi me kë shkon, kë është qivë t'i dalë? Dashi shkon shumë me Luanin dhe me shigjetarin. Aha. Ha, e ke Luan? Ndejt, për tjetër. Mirë se herë, da? Më përqenë këmë i gjenë këshu vdes. Si janë si qivë t'prapë? Po, Luanit ma kom dorës. Ku ka si Luanit? Kush meret me Luan dhe shigjetar, filon i hecën fati. Këto janë dash Luan shigjetar zjarë, janë shenjat e fatit. Filon qarkullon leku, qarkullon audienta, vëmëndja, bësh. Mu për shumë tani që jam më shumë viral dhe më shumë i famshëm, mu më afrojnë shumë shenjat e zjarët. Se shenjat e zjarët kanë lindur për këtë punë. Dhe do më zëshë më ishë unë i tërhesh ku me hecën audienta. E për shikon edhe kemë filluar bëjmë replika më shumë njëri tjetërin tani këto ka. E që ditë. Oke, të një kalim të këdemi, po. Të këdemi. Demi shkon shumë me gaforen, martohen me gaforet. Martohen. Pëlqen stabilitetin dhe atë mirëqënjen ekonomike. Shkon shumë dhe me akrepat, po akrepat ka një lidhje aty toksike, 5 vjeqare, që hynë e dalin dhe mund të mbesin dhe me trauma. Demi mbes me trauma nga akrepi, akrepi mbes nga demi. Nuk i djetë. Letë që ndrojt e gaforet. Këto janë dy shenjat që pëlqen dhimbjen dhe adrenalinën për te dhimbjes në mardhënje dhe i bëjnë njëri tjetrin të vuajnë edhe ashtu e shiojnë ata. Mazokizm. Bravo, qoqë. Binyak. Sadizm, mazokizm. Sadizm, po. Binyakët shkën shumë me ujorët, kanë një komunikim këshu të madhë dhe ato thashe themet me peshore në vdesin, shkën shumë. Po binyakët shkën edhe me dashin, martohen me dashin. Oke. Gaforja. Me demin e thash, me britsjapin ka pak luft, po mirë martohen. Dhe gaforet shkojnë shumë edhe me tash i të dalë jashtë elementve me ujoret, që janë element shumë të kundër. Dy ashendentët e vetë zjedhur, ko të kam zjedhur. Po njërin e ke të ndinë Romina. Po se di kë kam pra. Do janë dash bak pas taj taksira, që të shpëtojmë një herë e mirë. Luanin? Luanin e kemi me shigjetarit më shumë që shkojnë.
krijojnë dhe me ujorin, sepse martohen shpesh me ujorët, krijojnë mirëqenje. Luanët janë shenja adrenaline, në fakt, i pëlqen pasioni të pruar, kështu që kanë dhe kimi me akrepat, për çështje pasionante, seksuale, e më the të thash. Interesant. Në qartë. Po, jemi te virgjëresha. Virgjëresha shkojnë me peshqit, janë kështu kombinim tërheqje magnetike shumë e lartë, dhe me demat, vdesin kështu të kenë ato bizneset dhe krijimin e familjes bashkë. Ku jemi tani? Tani? Tek peshore. Okej, peshore. Peshore shkojnë me të gjithë në fakt, dhe në TV-n e tyre kanë flirtuar me të gjithë zodiakun. Oh, wow. Po më shumë ti peshores ja heq trurin ujoris, e kanë një inteligjencë kështu të papar. Dhe peshoret me luanin se vdesin të bëjnë show, janë në media, në politikë, në të gjitha këto fusha. Peshore me luan. Po ky luani më sa shpesh do doli. Luani ku do? Po. Tash luanin mirë është ta kemi të gjithë, po. Luanin, po. Po luani dëgjoj, them diçka, di që mund të pritet keq. Po Luani është budalla i zodiakut. Oh. Pse? Sepse është qendër e vëmendjes, është më i përkëdheluri, patjetër meriton të ketë privilegje, ecën mirë financiarisht, por kjo vëmendje e tepruar nuk e kupton kur ja bëjnë pas shpine. Pra këtu është budalla e Luani që ecën me naivitet. Ah, okay. Luani. Prandaj kush e ka, lum që e ka se e bën plom dër. Plom dër. Tani ku jemi të kushtin? Jemi tek ku ishim peshore, jemi ka akrepi. Akrepi, okay. Akrepi shkon shumë kimi toksike me binjakët, kimi toksike me Luanin. Martesa mund të ketë me peshkun ose me bricjapin. Ajde, ka një gjitare aty ta krepi. Megaforën janë binjak fare, janë identik, pra ndaj nuk e përmënda, se dihet, do me thënë. Ta qartësojmë. Ti këtë thuaj. Bëjmë pikat mbi. Ta një më të gjitare. Shigjetari shkon me dashin Luanin e përmënda më sipër, kemi dhe binjakun, shkojnë me binjakun, janë komunikativ, ecin shumë mirë bashkë në, janë, do me thënë, përdorin shumë intelektin me njëri tjetrin dhe i përputhet intelekti. Kemi bricjapin. Po, bricjapin. Bricjapi shkon me demin, shkon me gaforen. Këto janë përlidhje gjithmonë serioze. Kemi dhe bricjap që ecin me binjakun, po janë shumë të ndryshëm. Binjaku është social, kurse bricjapi serioz, po ka një përputhje aty në mes si plotë njëri tjetrin. Interesante. Ujori? Ujori me luanin e thash, dhe ujori shkon shumë peshore binjaki katë elementit vetë, por fiksonë dhe me gaforet, gaforja e heqëtrurin ujorit. No, ajde, peshqit. Dhe peshqit. E pritshme. Tani peshqit mund të martohen me dashin, gjë që nuk pritet se nuk ngjajnë, janë shenja njëra mbi tjetërën. Peshqit shkojnë me vizhëreshën dhe peshqit shkojnë po ashtu me bricjapin për siguri emocionale. Shumë interesante, shumë interesante ta marim nga këte, nga kombinimet e çifteve dhe shumë, po shumë e veçantë historia jote dhe lidhja jote me astrologji. Faleminderit shumë që ishe sot me ne. Ju falenderoj shumë dhe ti ova pa mas. Edhe ne, vërtet. Ikim publicitet, akoma, po.